Mirëmëngjesi Alketa dhe Agron. Shumë mirë prezentuat, pra jemi këtu në një qendër të thirrjeve, ku nuk po ndëgjohet vetëm gjuha gjermane, por si duket ka edhe gjuhës franke italiane. Ka kërkesa të shumta pra për një biznes apo si ti themi, ku me zhvillimin e teknologjisë informative do të thotë është rritë edhe kërkesa e eksportit produkteve të shërbimeve, do të thotë të kësaj industrie, është business process outsourcing, e cila është një prej qendrave këtu në Prishtinë, ku ka shumë të rinë cilët gjatë gjithë kohës pra i përgjigjen telefonatat ndryshme për t'i kryer këto shërbime. Për t'kuptuar më detajisht se për çfarë pra bëhet fjalë, kam këtu Faton Makollin, është njëri prej menaxherëve apo si ti themi të kësaj kompanie, ku do flasim për detaje se si po shkon puna dhe çfarë konkretisht është ky biznes. Mos pori faleminderit shumë që erdhe. Unë jam Faton Makolli, jam përgjegjës për me bashkë me shoqet e mia të HR-it, Human Resources. Na mi jemi me punë ndryshme, do të thonë BPO-s që përmend edhe ti shipe. Kena dikon rreth 700 vena të punës mentalisht që i kemi në zonën. Kërkojmë edhe rreth 150 punëtor. Në gjuhën gjermane më shumë ti kena, do të thonë 60%, po ashtu gjithashtu në gjuhën franke dhe italiane. Anglisht kemi shumë pak, kena kërkesa shumë se dana që din këtë anglishtën. Nuk na duan shumë anglisht, na duan më shumë gjermanisht, frangjisht, italisht. Kemi edhe një sajt që jena të hapur, edhe në të hap edhe në ushtri, po në qytetin e qendrës të Prishtinës është vendi kryesor i juni, që na kryesisht, do të thonë, këto shërbime të jashtë të mirëmi. Po. Tu je shumë zhurm, a mundesh më na tregu çfarë bëjnë ta tri konkretisht? Po. Zhurma alo se ka filluar normal mas 19 vjet thëm koha vjen që vjen në Wolf of Wall Street, që është shumë gjallë. Ky kati ku jena tash mentalisht është vetëm sales, do të thonë, thirrjet që hin këto branda janë veç për kërkesa që kanë njerëz të blemjes, me thonë, na nuk i thirëm telefon, mi bo kërkesat blemjes ose shqitjes aty në, po na mi jemi veç me inbound sales, që do me thonë, ata thirën telefon dhe kërkojnë një blemje. Nuk kena thirëre që i nervozojnë a njerës, ose i thirën telefon të lutë, na blej, këta blej, ato. Për ata dhe është nashta shumë ven interesant me punu, se edhe rogat jenë shumë dvolitshme, që mesatarisht rogat e na është dikun 800 euro, që është më mërë menja mund për Kosovë, është shumë rrugë e mirë, po ka rruga dhe shumë atë nalta, si mbas shqitjes dhe si mbas kujdesit klientit që mundet njëri me nëzirë. Më bëndë të flasim e për shërbimet që kryen këta, dhe të cila është ajo pjesa që e kryen më smiri, po qëfar duhet që të di një iri apo një punëtor që dëshiran të qasët në kompaninë të muaj? Për do informata pak ma të fella për dionit punëtorve që jina tu e kryu dhe një shkollë, Speeex Academy, kësha pasë e me paracit shokin tim Vigan Dishën, që mirët me atë punë, po që ka duhet me ditë për këto, mas pare të me kanë i kujdeshëm si njerit me kanë i mirë, mas pare, se kemë punu me njerëz, kemë kanë ullin me njerëz, edhe është shumë rëndësishme me kanë i vedishëm që qajë është sani ma i pare, kë e dyta është të me kanë teknikisht pak me njofë të gjithë sene, si përshamë kompjuterin pak, telefonin pak këto sane. Po gjuhën? Po gjuhën normalisht, niveli i gjuhës matet me një test kompjuterik që bëhet që vlerësohet pe Zvicrës. Edhe është gjuha në nivel shumë të lartë që do të kemi të na, domethënë, cenë. Do të thotë ne i kemi kaq shumë gjerman folës këtu në që e din do të gjuhën gjermane. Po, po ka dalë kadale ka nis edhe ata mo harxhu, po për ata kanë formuar dhe shkollën me Supermana me Viganin. Po për ato më mërmene që këna është pak ma shumë detaj, kësh mëjtë me spjegu që janë interesant të për generatat e arshme që mëse pas nevoj me dalë pej shtetit ton të bukur. Pa tonë për të rikëthu edhe njerë pra të kjo, do flasim tani me Vigan Dishën. Po, atërës si e thëtë dhe në fillim, balansit rektor pozitiv është në shërbimin në Kosovë. Andaj duhet me përdor këtë forës krasuse ose këtë përparsi krasuse dhe me fokusu këtë kapacitetin ton intelektual në shërbime. Ato që fardojmë të thëmë se Speeex është e kontraktuar nga gjigantet e telekomunikacionit botnor, pra Zvicran dhe Gjerman, si dhe të rritë po e gjenë vetë bajegi shumë në këtë sektor. Nuk ka sektor që ka limit e moshës, pra pa marë për asyush mosha vëllë nga mosha 18, isa po diplomari shkollës e mesme, dhe vazhdo në djerë të mbi 60. Duhet vetëm të krye këtë kurs, gjitha këto nivele dhe mund të punësot në njërën për këtyre qendrave pra që i ofrojnë këtë shërbime. Pra, Speeex Education e ka një kurikull nga Zvicra dhe e parashet që brenda 6 muajve intenziv një iri të hy brenda në këtë sektor. Pra, ta mësoj gjuhën, ti mësoj aftësit teknike dhe aftësit e buta. Dhe të keni krijuar edhe këtë lloj kurse, apo? Po, kjo është, realisht një institucion, është Speeex është i emërtuar si institucion i specializuar në outsourcing. Ofron trajnime të akredituara nga Zvicra dhe Gjermania. Pra, është i hapër që nga viti
2019 në muajin gusht. Dhe që është I gjithë kjo interes në dështa për të krijuar këto kompani në bashkëpunim me kompanit pra si që thatë zvisrone apo gjermane në vendin tonë? Ka shumë, nëse më lejohet, ka shumë përparësi Kosova që të jetë një destinacion I parapëlqyer për outsourcing, është fuqia e lidhje punëtore, është afiniteti kulturor, afiniteti për të folur gjuhë huaja pa aksent, si dhe mosha mesatare shumë e re. Këto janë disa nga atributet që na bëjnë, dhe si dhe zona kohore pranë Evropë, na lejon që të kryejmë punë dhe shërbime në të njëjtën time zone apo zonë kohore me vendet e tjera evropiane. Unë vetë një sankë që pasë edhe me cek shpejt. Unë I ma 5 vitë rëmanë në Kosovë, se më ka thonë... Që 2 vite më sa di këni ma nga 2 vitë Më ka thonë mund një vjetë që ta shikë më bo. Më ka thonë nuk bënë me shumë Kosovë, se s'ka kur gjatje. Kështë që kësha pasë dhe qefë mi ju thonë kejtë dhe trive, edhe 2 vjetë rëves, po du me thonë veç trive, atë më shumë nuk ka problem. I kena mundësi të punës për se cilin, edhe I nanë qantit Prishtinës, edhe nuk e di unë, për veti vetë pëshene, atmosferën e kena, sikur me ka një ashtë. Edhe ka interes me sigurit shumë të nga moshat ndryshme si shpo e cekni për të bërë pjesë e këti biznes. Ka shumë interes për arsye se nuk është një parathënje që të ketë eksperiencë punë nëse do në të bashkangjitë të këni, eksperiencë në fiton të këni, trajnimet të ofrojmë të këni, mjafton vetëm që ta ketë atë kurajën, guximin që të hynë në këtë sektor, ta mësoj gjuhën, pra të sakrifikoj diçka nga vetja, si dhe me pas gjithë shka regulot nga Speeex-i. Do të thotë një 18 vjeçar që ka përfunduar shkollën e mesme, nuk është e obligative fakulteti, është mirë që ta ketë një diplomë të fakultetit dhe mund të drejtohet të mësoj gjuhën gjermane, frenge apo italiane për t'ju bashkangjitur një kompani të tillë apo të tjerave si që operojnë në Kosovë. Po, shqipë, mirë thati. Aja, do me thonë, një njëri, një person që jenë këtu mrena, e ka një proces që do të me kry të rekrutimit. Ashtë kësha pasë edhe qef mi ju të regu veç shpejt me bodhe një rreth që të nashta nuk ndërprejet, nuk e di se jeni mi live. E veç mi ju të regu dhe veni për shemë dhomën e tesi që kemi, edhe veç rreth mi ju të regu se si do këtu mrena, ne jena në 5 katë jena komplet, po si të ka mundësi kësha pasë që veç me hec pak, nashta nuk ndërprejet. Shpreson që nuk ndërprejet lidhja për shkak se jemi direkt, pra përshojem të rinë të shumët, cilët e kryojnë punën e vetë që nga ora, me siguri 8 dhe mëngjesit, jënë gjatë gjithë kohës në telefonata. Po, përshamë, kjo është dhoma testit në facën dërpreva, përshamë dhoma testit këto e kje me kamerë dhe me ndëgjojse, testohet personit që a fillon punë, në që fëse domi a fillon punës normal, e po në testin këto, edhe ta një vazhdojmë. Ndoshta nuk jenë shumë të rëndësishme për ta shparë objektin, për shkak se ju vetëm se po e promovoni, na tregoni, qëfar punë e kryen këta konkretisht? Konkretisht, jemi të kontraktuar nga kompanit e telekomunikacionit Zvistran dhe Gjerman, kryem kujdesin dhe klientit, kryem shqitjen, retention apo mbajtjen e klientit, aktivizimin e klientit, marketingun dhe konsulensin biznesore. Pra të më thonë, është full range BPO services. Nuk është një call center, është një kompani e cila bën pjesë në sektorin e business process outsourcing, pra është një sektor I ri, me shumë dhe me thonje për Kosovën. A I fatohen, si që datë, pra ka punë në Kosovë, veç duhet që të ketë interes dikush, të pajisët me një diplomë, pra të gjuhës, dhe ka punë për te. Po ka punë për kretë në mërmene, se ne kemë marë shpërhi, kemë marë, veç jashtë është mirë, po me krasu për shamëllë rrugën, shamëllë Gjermani që e mërë, në të mujët, me kosët e jetës, krasim me këto, që ka shumë tri që kanë apliku, që kanë apliku dhe me thonë për vizë, është ma profitabile me punu të na, se me dalë jashtë. Ashtë e do këtë, kjo hajgarët do këtë, po nuk është hajgarët për një me, se na jemi këtu, na jemi arsyja, pëse që ajo kanë të. Êshtë një vizion, nëse më lejo të cekin nga pronarion, nga Fikret Murati, i cili thot që gjdo I ri, para se me dalë jashtë, nëse ka vendosë me dalë në Gjermani dhe Zvicër, ta provoj edhe njëre fatin në Kosovë, në Speeex. Në është ta mund të ndroj mendjen. Dhe do shtoni ju këtë po mendoj biznesin edhe në gjuhë tjera. Ka interes për këto gjuhë frenge italiane? Po ka shumë interes, më thonë kërkesa për gjuhë frenge italiane është shumë e madha, ndaj inkuraj gjdo tri që dëndve që me mësu një gjuhë të uj, ta bëjat në gjuhë frenge apo italiane. Po në një të nko të gjitha ta që ka një ori të gjuhës frenge italiane dhe gjermane të vindhe të aplikojnë të këne. Po gjuhën frenge, normalisht ne nuk e kemi shumë në kulturë gjuhën frenge, ma shumë që mi rritë me televizionin gjerman, ose imi rritë me filma anglisht. Italishtë normalisht e kemi edhe shumë persona që punojnë këtë për Shqipnisë,
shqiptar shqiptarë kemi shumë. Do të vinë edhe nga vendet rajonit. Po, kemi edhe pe Prizrenit, kemi njerëz që vinë pe Prizrenit në rrugën vend banimin, vinë njerëz pe Gjermanisë, vinë këtu në pushim, vinë, thonë për provoj, një muaj aty, dhe tash i vojnë një vjet edhe ata, që është interesant edhe interesi jonë është që kemi atmosferën pe edhe njerëz të përmani fikret moratin që pronari kompanisë, ai kanë një farë lloj shpirtit kompanisë, ka shumë është i nxehtë, kështu që edhe çush si po shihet pra mesatarja të rinjëve që punojnë këtu diku në 20-25. Është mosha mesatar 27, duke marrë parasysh gjithë grupet, gjitha grupet e moshës. Ka shumë entuziazëm, janë të lumtur persona, kështu që janë të gjitha kushtet që i kemi bërë në nivelin zviceran. Falenderoj shumë, ishte kënaqësi të jemi. Faleminderit shumë. Mirëmëngjesit në një ambient kaq voluminoz të punës, pra siç që janë këtu. Ju falenderoj shumë. Falenderoj shumë. Faleminderit. Alketa dhe Agron, pra ka punë Kosovë, vetëm duhet që të pajisësh me një diplomë, çfarë do të qoftë ajo, pra si që thatë, perfekcionosh gjuhën gjermane, edhe nëse nuk e din, ka mundësi që të vesh të kryesh një kurs në gjuhën gjermane, nësa e di pa pages, pra si që cek më herët, dhe të pajisësh me një diplomë, po ashtu ta sigurosh një vend pune me të ardhura të bolëshme. Jo vetëm këtu, po me siguri që edhe në shumë shumë po mendoj drejtime tjera, mund ta bëni këtë, vetëm duhet që të keni interes për të punuar në vendin tonë, nga se ka punë. A do ta kishe bërë ti një punë të tillë shqipe? Nuk mos isha gazetare, ndoshta do e bëja. Se jo. Po e dashuroj gazetarinë. Edhe pikturën. Kështu që i kam ja dy profesione tjera. Kjo të vreja shqipen, pasionin. Nuk i diet. Shqipe, regjistroj një kurs për çdo rast aty edhe mësoni gjuhën gjermane, nuk i diet. Asgjë nuk humb. Prapë një mundësi shumë e mirë, shqipe, faleminderit shumë. Mundësi shumë e mirë prapë për ata të rinj që e din gjuhën gjermane, edhe frenge ose një prej gjuhëve të tjera të Evropës, për shkak në Skandinavi, suedishtën, edhe të ardhurat ishin goxha të mira. Të mira plus përpunuesi është një pagë goxha e mirë.